Mirë se u rikthyet në program, ju pres me Florencën tek këndi gatimit sërisht për të vijuar ato çfarë lam për gjysmë, recetat e ditës sotme, që janë shumë të mira. Recetën e parë kemi vendosur në fur, është duke u pjekur, unë po spostohem pak që t'ja punësi kamrave t'i hedhi një sy, ose dy. Si dhe mua po më vjen një aromë. Ka filluar aroma të ndihet, sepse është një recetë e cila bëhet shumë shpejt. Të dalë këtej, ose, ja, e keni në regull tani. Shumë mirë. Ja, tek e keni. Pra, tek është edhe receta e parë që po bëhet, janë kungujt e furës me proshut e me shumë element të tjerë të cilë do i shikojmë tani. Më jepni vetëm sa të krijojmë shpejt e shpejt një ide të asaj çfarë kemi bërë. Këtë gjithmonë e bëj për ata të cilët mbase ne janë bashkuar në këto momente. Atëherë, kungujt në furrë do t'i realizojmë, ose i kemi realizuar, duke përdorur 3 kunguj jeshil të errët, 200 gram proshut pule në feta, 200 gram djath pice në feta, 100 gram bukë thërmuar, 100 gram djath parmigiano, 2 tufa majdanoz, 1 lugë rozmarin pluhur, 1 lugë rigon e vaj ulliri. Tani kemi një tjetër propozim. Po, tani do bëjmë një kek me ricotta dhe limon. Okej. Po, është i veçantë, sepse përbërësi kryesor është ricotta, që kemi 500 gram ricotta, dhe pastaj janë përbërësit e tjerë mjeli që është me shumë pakic, dhe kjo ka shumë rëndësi, se në kekrat të tjerë përdorim një sasi më të madhe mjeli, kjo ka vetëm 120 gram. Si të bëhet brumë? Po, ja të bëhet, do të shikosh, po, është interesante. Kemi lëngun e limoni, sheqer dhe sheqer plur, që do të na duhet në fund për ta... Dekoruar. Për dekoruar, edhe sot buke sigurisht. Ok, fillojme procesin. Do marë 4 vezët, të cila do t'i ra, urdhëro Alban. Pa tjetër. Dhe ndërku që t'i re, ju japim shikuesve të listuar produktet që ju nevojiten. Hidhini një sy atyre që fa ju duhet për të realizuar kekun e limonit me ricotta e llokume. Oh, ka për llokume. Ju duhet 500 gram ricotta, 4 vez reas, 150 gram sheqer, 120 gram miell, një pako fryrës, një kokër limon, llokume dhe 2 lugë sheqer pluhur. Pra llokume dhe sheqeri pluhur janë për dekor. Ricotta, ju e dini shumë mirë se e di që të thoni, ha më thojni gjiz, nuk është gjiz. 1 milion herë ja u kam thënë. Nuk është gjiz, ricotta është një lloj, është shumë e përafërt me gjizën. Një produkt bylmeti që përdoret shumë për ëmbëlsira. Është pak. Është e përcaktuar. Gjiza është me krip. Po. Gjithmonë. Dhe prap nuk është si ajo gjiza, po, nuk është si ajo gjiza. Po, nuk është, prap se prap, si ajo gjiza. Me gjitha të për ta përgjithsuar, po themi që është gjiz pa kri. Po, në shqip, në shqip, që të mos shqetësohet as njeri, sigurisht përdore dhe me të kripur alba. Se zishtë e keti që mendojmë ne të mos shqetësohet njeri. Ne duam që ti kemi të gjithë të leshikuesit të dashuruar me ne. S'mund t'i kesh. Po pse? Po se s'mund tjetë, s'mund do. Po neve pretendojmë, pretendojmë. S'mund t'i kesh asti as unë as as kush, gjithmon do ketë njërës të cilët. Pretendojmë Alban, nuk na duan. Pastaj pretendimet... Gjithmon do ketë njërës që nuk na duan, ku jam. E pëse s'na dohën ju? Po. Hodha vezët i raha, me tel sigurisht, hodha dhe sheqerin. Me tel, sigurisht. Me tel, tani do të hedhë limonin. Lëngun e limonit. E limonit. Një limon? Një kokër limon, po ishte limon i madhë. Okej. Jo i vogët, se sigurisht sasia lëngu që është brënda ndryshon, Albane. A tjetë e ndryshon edhe konsistencën e brumit pastaj. Po. Nga shumë rëndësishme kjo gjëja. Do të hedhë ricotën tani. Tani hedhim dhe ricotën. Ricota edhe pamjen, po të shikosh, nuk e ka njësoj si gjiza. I ndryshon. Nise, se putemi pastaj në ca debate që letë të shikosh. Që është gjiz pa krip. Po, gjiz pa krip. Mund të aboni dhe me gjiz pa krip, jo me krip, së është në mbëlsirë. Pa krip. Dhe i lidhim gjithë përbërësit bashkë. Po. Po, sa mjë. Po. Bëhet, është një kek i thjesht, bëhet shumë shpejt. E shofë që nga shumë i thjesht, të pak të ndetë ani. Po, ja. Edhe masa u lidhë, do t'i hedhë fryrësin. Po. Nuk ja hodha të gjithë pakon, i hodha më pak. Okej. Tani do t'hedhë pak sheqer pluhur këtu, pak shumë pak. Ca jo, tjetra do na duhet për dekor. Po.
Dhe kemi dhe miellin pastaj një gotë miell. Do ta heqim miellin, sa të heq pak të pamerak fare. Rikotën, se e kisha bezdi aty ke dora. Tani do të hedh miellin duke përzier edhe duke hedhur miellin. Shiko, në një, sidomos tek keku një herë, po në shumë receta tona, shumë I rëndësishëm është është një ndër produktet kryesore që është veza. Po. Pra, në rastin konkret, keku, jam I sigur që do dali mirë sepse ka përmbajtjen në brendësi të elementëve të cilët janë shumë të mirë. Dhe kur bëhet fjalë pasaj për vezën, ju dini shumë mirë që unë gjithmonë propozoj rejasin dhe specifikisht bio rejasin ose bio farmën. Në fakt, bio rejas është një ndër produktet më elitare që mund të gjeni në tregun shqiptar, është një produkt esencial për të patur një shëndet të mirë, ju dini shumë mirë edhe faktin që veza është një element I rëndësishëm në jetën tonë dhe duhet ta konsumojmë të paktën një herë në ditë dhe kur konsumojmë pastaj një vezë të tillë që është kaq e mirë dhe e bërë nga pula të cilat rriten në fush dhe jo në kafaze, jo të stresuara dhe të dhunumuara, po them në këtë lloj forme, por ato janë pula të cilat janë të lumtura sepse shëtisin në një ambient të madh edhe të hapur. Ushqen, shëndetshëm, ushqen mirë dhe prandaj ka lindur dhe bioreas. Shikoni, nëse nuk besoni, mund të shkoni vetë dhe e keni të lejuar dhe vetë kompania ja u mundson këtë gjë, që nëse dëshironi merrni fëmijët tuaj dhe mund të shkoni ta vizitoni këtë fermë, do është vërtet shumë bukur që ata fëmijët pra duat të mësohen të dinë produktet, të njohin produktet, ja të keni dhe përmbajtjen në brendësi të këtij paketimi të vezëve bioreas, janë bio. Pra këtu nuk luhet me fjalën bio, këtu janë vërtet bio, dhe e bukura është që edhe paketimi është bio, është miqësor me natyrën, kompania ka vendosur të japë të mundësi natyrës tonë, të japë mundësin për të krijuar paketime të tilla të cilat janë shumë të mira dhe efikase, dhe është kompania e tretë në botë dhe dyta në Europë që bën këtë lloj investimi. Realisht jemi krenarë, që kemi një kompani të tillë lider, jo vetëm shqiptar, por ndërkombëtar për vezët, dhe jo vetëm. Thënë kjo, të kthej pak vëmendjen, se duat I kem këtu në ball. Po, I ke shumë bukur Alban. Inshallah nuk më hapen, do të më thyen vezët pastaj. Ku jemi? Jemi këtu, mbarova. Jemi në studio, thuaj, po. Jemi në studio, jemi këtu, duke pritur prezantimin e produktit të vezëve, ja vlen, janë të mira. Pra, ti themi jam visave, unë këtura 4 kokra vezë, bashkë me 150 gram sheqer, pasaj hodha një kokër limon, pasaj hodha 120 gram miell, sot buke, edhe rikotën që ishte 500 gram. Në regulli përfiva që të gjitha... Të lutëm, me një lukë që duha, sepse duha të shikoj konsistentën e brumit, për gjitha jam visat, sepse... Kjo është e veçanta, ose më atë. Kjo është e veçanta, Florenc, e kësaj recete. Ja, shikojeni se si do jetë konsistenca e brumit, se gjithë mund thoni që po ka shumë pak miell, po si mund bëj unë një kek pa miell ose me kaq pak miell. Shikojeni, brumi është bërë fix. Sepse lidhen të gjithë produktet ashtu siç duhet. Tani këtë brum Alban do ta hedh te kjo tava. Kjo tava është 20 cm, nuk duhet tavë më e madhe. Në rregull. Tani jam visat në qofse e kanë më të madhe mund të hedhin, thjesht do dali një kek më I hollë. Më I hollë. Asgjë tjetër. Urdhër Alban. Po. Kjo është gati. Për ta vendosur. Për ta vendosur në furrë. Ja se do bëjmë edhe ndërkohë që ti e vendos, unë po jap se është me unazë, kur jam kështu do tavat me unazë. Jam I gjikë siklet. Në fakt unë do doja në këtë moment të më ndihmonte dhe regjia me anë të grafikës, të shoh edhe një herë për bërësit që janë përdorur për kekun e limonit me ricotta llokume. Domethënë nuk besoj që mund të gjeni ndonjëherë një kek më të thjeshtë për të bërë. Ju duhet vetëm 500 gram ricotta ose gjiz bakrip, ju duhet 4 kokra vezë bioreas, ju duhet 150 gram sheqer, ju nevojitet 120 gram miell, pra vetëm 120 gram miell ju duhet për këtë kek, ju duhet një pako me fryrës, ju duhet një kokër limon të cilit dhe ja marim të gjithë lëngun dhe do e përdorim të pjesa e brumit, ndërkohë pastaj për të dekoruar, ju nevojiten llokume dhe 2 lugë me sheqer pluhur dhe do jetë gati.
ti. E vendosim në furrë? Po, Alban, mua më duket se tava me kumbuj është bërë, më duket, sepse dëgjova dhe aromën. E ndjeva aromën. Po, e ndjeva. E dëgjova tash. E po, e ndjeva. E ndjeva, s'ka gjë. Nuk ka problem. Mund ta hapësh, po kujdes se mos digjemi nga avulli. Mua më duket se është bërë, Alban. Po, të duket që është bërë, është bërë. Është bërë. Po. Duhet ta heqim. Dhe ndërkohë të vendosim kekun. Që inshallah na bëhet edhe ky shpejto, mund ta shtysh, ta mbyllësh. Sa kohë do? Ky edhe sa në sa gradë do ta lë? Lëre në 180 gradë Alban. 180 gradë, ky do të doj diku tek? Po do 30 minuta i do. Ah, po ku? 53 është ora. Do bëjmë dotë. Shiko, ç'do bëjmë tani? Ne do bëjmë një shkëputje fare të vogël për të ndjekur një produkt, një produkt i cili është shumë i mirë. Madje madje, do them ty edhe shikuesve, kur po bënim këtë klipin e këtij produkti, sigurisht kishim një debat sepse s'po e dallonim dot. Po. Është trumza. Po ndonjëherë trumza ngatrohet me timën. Po, me timën. Në fakt është e njëjta gjë. Pra arritën në konkluzionin pasi pyetëm edhe agronom. Po ka të njëjtën aromë. Është trumza dhe timo janë e njëjta familje. Pra nuk është fix e njëjta gjë, po mund të merret si e njëjta gjë. Po, po. Vetëm në botanik mund ta ndajmë. Po. E thash këtë. Po mirë, shumë mirë. Si informacion që trumza, trumza është shumë e mirë. Është shumë e mirë, njerëz shumë e mirë. Ndjekim klipin dhe rikthehemi pas pak. Tani që është bërë, o çfarë arome, kemi ndjerë tashmë edhe jemi në servirje e sipër të kungujve në furrë. Shikoni, është shumë e bukur u bë dhe shumë e veçantë si recetë, me thënë të drejtën. Ja e presim nga një copë, është shumë e nxehtë, sapo ka dalë nga furra. Por që pritet aq mirë Alban, se janë pjekur aq mirë ato. Shumë shpejt u bë. Po, shumë shpejt. Po bëhet sepse qënë receta shumë të shpejta. Po. Edhe në realizim, po edhe në pjekje, pse jo? Përveç kekut, që keku dihet tashmë se si është do kohën e vet, si gjithmonë. Po për të bërë ama keku ishte shumë e thjeshtë. Shumë e thjeshtë edhe shijen e ka shumë të mirë ai. Do ta provoj se s'bën. Po. Jo jam me dietë apo si gjithmonë. Na çmene me atë dietën Alban. Po, lapi i kafën do të ishte ashtu siç ka kaq. Po pra. Po të mbaja dietë. Ja shiko sa e mirë u bën Alban. Ja, i largova pak që të dalohen ato copat prerjet, po, të copave, ja. Ma largot dhe? Tutem pak të? Dhe jemi, edhe qenë, të roja pa tjetër, ti mund të nga mungon të qenë pa tjetër, si mund të nga mungon të. Ja, të kështë receta e parë, po. E përfunduar. Janë kungujt në furë, ju them edhe njëherë se që kemi bërë me anë të grafikës, çfarë kemi përdorur për kungujt me furrës, sigurisht një recet shumë e thjeshtë. Shumë e thjeshtë, edhe shumë e kanë. Ja, janë përdorur thjesht tre kunguj jeshil të erë, të prerë që në fije, si bje? Fije. Për së gjatë. Për së gjatë. Për së gjatë. 200 gram proshut pule në feta, 200 gram djath pice në feta, 100 gram buke thërmuar, 100 gram djath parmigiano, 2 tufa majdanos, një lug me rozmarin plur, një lug rigon dhe vaj ulliri. Ja të ke keni të gjithë rezultatin e shkëllqyë për unë. Kush do t'i thosht e jo kësa e recete? Asni. Ja të ke keni edhe nga këtë plani. Tjetër, ja. E mos u qetë so far, ja sa jo, është. Po të dali. Mund ta ha këtë ta provosh. Po të hash, provoje dhe do mbëhet qefin që ta provosh, sepse do ta shikosh rezultatin. Sa e nxehtë është? Urdhro, sa e nxehtë është? Po. Po tani e nxehtë më tjetër ajo. Problemi, ne kemi thika ne. Kemi një thik. Urdhro? Ja. Thika ke sa dush Alban. Jo, po. Pse? Ai është veç mas. Po ta heq pra, ta jap në pjatë Alban. Pse si mund ta hash aty? Po vetëm për ta provuar, po. Po, jo. Urdhro. E po. Ha? Ja, ky është se mos të thot në një gjeloz, pse vetëm ti të hash more Alban? Sa doja ta thoja. Ky është kur bën emision, kur bën emision negativ. Po, është me fat kjo gjë. Ja tani ti frym pak. Se mos na digjesh. Po. Po. Do flas pastaj. Po pra. Alban është nxehtë, çfarë bën? Nuk e fal as ngjë. Në shkëlqyer. Të bëft mirë Alban. Të lumshë duart, po ha mos se pastaj nuk flas dot. Po. Të gjitha recetat tona keni mundësi të ndiqni në rrjetet tona sociale, ABC-ja e mëngjesit në Instagram dhe në Facebook, po mbi të gjitha mund të ndiqni edhe në kanalin tonë zyrtar në YouTube
ABC News Albania. Aty I gjeni të gjitha recetat nga Florenca. Recetën e parë kemi servirur, receta e dytë po bëhet, përfundimit do I keni atje. U fri, po, është e 59. Gjithë kam që bëj. Gjithmonë mangu ti kemi. Nuk kam që bëj, nuk kam që bëj. Sepse kam ca propozime shumë interesante për t'ju dhënë shikuesve pas pak. Florenca, lumshin duart. Faleminderit Alban. Do shihemi si është dhe imja. Do shihemi prapë nesër pa tjetër. Me të tjera receta pa diskutim.